Tash nuk i besoj asgjë më kësaj gjykate. Nuk jam unë këtu loj. Unë kam bërë luftë çlirimtare për popullin tim. Nuk jam unë këtu loj dhe as nuk ju friguam as juve dhe as kujt. Dhe prej tujt nuk i besoj asgjë kësaj gjykate. Nuk është dokument që unë e kërkoj. Ma keni ndruar dokumentin. Dokumenti nuk është që unë e kam lexuar. Dokumenti është i nënshkruar prej intervistuesve të mi. Në vitin 2019, pa dijenin time, pa nënshkrimin tim dhe pa ma njoftuar dokumentin. Nuk është ky dokument. Këtë dokument keni provuar ju ta ndryshoni, që jam njoftuar prej dy siguruesve të mi. Ky dokument nuk është dokumenti që unë e kërkoj, zonja prokurore. Dhe tash nuk i besoj asgjë më kësaj gjykate. Dhe nuk flas asgjë.